Berti nuk e përjashton mundësin për një dasëm të dytë, të rëgon si unë jo me partnerën e ti. Këngëtari një u shqiptar Robert Brisha në një intervistë të fundit ka folur edhe për partnerën e ti të re. Artisti flet pa doreza për të duke të reguar se si janë njohur dhe se cilat janë planet e tyre për të ardhmen. Si mos të postoj këtë peri, i lushk, 23 vjeqe, ulqinake, me bjen me ullëtu shumë, me kara shpesh me shku në Amerikë. I njejti nuk e përjashton mundësin për një dasëm të dytë pas asaj me nura i strefi. Ndiqni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.